Medija centar Čaglavica. Tehnička podrška za audio i video produkciju. Izrada i distribucija audio i TV priloga, intervjua, reklama, organizovanje pres konferencija, okruglih stolova, seminara i ostalih skupova. Zakup sale do 50 mesta. Mogućnost reklamiranja na sajtu Medija centra. Besplatno korišćenje interneta za novinare. www.mediacentar.org 064-29-26-612 044-55-7005 Medija centar Čaglavica. Dobar dan želim svima i dobrodošli u Medija centar u Čaglavici. Današnju konferenciju za novinare organizuje Akademija za razvoj obrazovanja iz Prištine. Tema je Ustav Kosova, a o Ustavu Kosova govorit će potpredsjednik vlade Kosova, gospodin Hajrami Gucci. Hvala puno, dobar dan svima. Medita Children, mi je mirë po tako obine Media Center, dhe mi je shumë mirë që kemi shansën dhe para komunitetit sërë që të proklamojnë në draftën kushtetuese të Zhvetutës e Republikës e Kosovës. Mi je mirë që këtu prezent është e Zotë Petkovic, deputeti Kuvendit Kosovës, dhe të tjere që jeni prezent. Ne kemi pasur dy fazat e draftit të kushtetutës. Me fazën e parë të draftit të kushtetutës, ne kemi parapar një fazë që kemi informuar qytetarët e Kosovës për procesin kushtetues. Ne kemi informuar se si kemi ardhur drejt të një draft. Ajo që është më rëndësishme të theksohet, se në këtë draft kushtetues kanë punuar njerëz të ndryshëm nga të gjitha subjektet politike në Kosovë, ekspert me renome për dëmi juridike në Kosovë, dhe një Kosovë përfaqësues të komunitetit në Kosovë. Në ka ardhur keq që komuniteti serb nuk ka marrë pjesë mënyrë aktive në hartimin e këtij drafti kushtetues, por komuniteti serb ka qenë informuar vazhdimisht me punën që e ka bërë Komisioni Kushtetues dhe me përmbajtjen e këtij drafti. Qëllimi i diskutimit apo i debatit në fazën e dytë përfshirë edhe këtu është që të nxisim qytetarët, në rast i konkret qytetarët serb të Kosovës, që të japin kontributin e tyre për draftin kushtetues. I ftojmë ata që ta lexojnë me kujdes, që t'i japim vërejtje dhe sugjerimet e tyre, dhe u premtoj që me shumë kujdes Komisioni Kushtetues, të cilin e udhëheqën, do të shikoj të gjitha ato vërejtje dhe vërejtje të arsyeshme do t'i inkorporojnë në tekstin kushtetues. Në punën e Komisionit Kushtetues në ka pirë një çështje, ta bëjmë një kushtetut për të ardhmen e Kosovës dhe gjithë qytetarët e Kosovës. Në bindje ju ka qenë kjo kushtetut apo ky draft, nuk i takon as kujt veç e veç, po i takon të gjithë dhe së bashku. Kemi pasur dy baze juridike kur e kemi bërë këtë draft. E para ka qenë vullneti i qytetarëve të Kosovës, për shtetë sovran dhe të pamarur, dhe dyta ka qenë paku jetë presidentit dhe atisari. Ne kemi para parë një struktur të një kushtetut të moderne, të një shtetit demokratik, me gjitha institucionet e veta, përfshirë dhe paku një presidentit atisari, në veçanti kur ka dhe me drejta të komuniteteve në Kosovë. Ne kemi bërë shumë qështje, por nuk duhet të theksoj se drafti kushtetues është i mundur. Gjini të në gjuhën serbe, edhe në faqet të internetit, edhe në vetë jetë shkruara në gjuhën serbe në Kosovë, po një kosovë mund të kontaktuat me ne edhe drejt për drejt dhe të mes e-mail. Në janë që flasë shkurtimisht për tërë drafti kushtetues, por në veçanti për atë që ka dhe me drejta të komuniteteve. Ne kemi proklamuar me këtë draft kushtetues të barazinë qytetare. Ne kemi paraqitur që Republika e Kosovës është shtet i shtetasve të saj, pra kemi barazuar gjithë qytetarët e saj. Ne kemi ndarë shumë qartë pushtetin ekzekutiv, legislativ dhe gjyqësor. Në pushtetin ekzekutiv kemi dhënë disa kompetenca teshtuara për presidentin e Kosovës, ndërsa në kuptimin legislativ kemi dhënë autonominë mbikëqyrjes të institucioneve. Po njëkohësisht sistemi gjyqësor ka një autonomi të plotë. Ajo që duhet të them për të tri institucionet apo pushtetet qendrore në Kosovë, janë të paraqara që të kenë në përbërjen e vetë, pra që të jenë shumë etnike dhe përfaqësimi edhe për komunitetin serb është i garantuar. Me këtë draft kushtetues, gjuha shqipe dhe gjuha serbe janë gjuhë zyrtare në Republikën e Kosovës, duke dhënë mundësi që me ligj mundësohen edhe të tjera që janë gjuhët e turqve edhe gjuhët e tjera
në pjesë kuota e të NBP-s për qëndë. E di se statusi final i Kosovës dhe tani me i reguluar, si shtetë sovran dhe i pavarë, ka qenë dhe është brengë e qytetarëve të Kosovës. Tani me nuk është më kjo brengë, tani është një hap, është hap një faqe re, një perspektive re, dhe i lusëm qytetarët të Kosovës që këtë rafë pushtetus të shofin në disa shtylla tjera. Në ndarën e qytetëve, në liri dhe drejtët e njeriu, në drejtët e komuniteteve dhe në funksionalizimin e kësaj pushtetute në të Kosovë. Liri dhe drejtët e njeriu janë të nivellet më të lartë. Kemi marë parasysh shumë konventat të kontare. Kemi dhënë të drejtë shumë konventat dhe që të zbaton drejt për drejt në Kosovë, të tira kanë bërë me liri dhe drejtët e njeriu, si kurse kemi dhënë të drejtë që e vendi Kosovës të miratoj regulorit, të miratoj konventat të tjera, që kanë bërë me liri dhe drejtët e njeriu, kodet të tjera. Kemi garantuar respektimin vëjtë dhe përmbushin e lirive dhe drejtët e njeriu në stadën dhe të ljarë ndërkomtare. Një kapitull i veçantë, kapitulli 3, që unë i kësha lutë komunitetin sërë të lidhën me vëmendje, që i kësha lutë të lidhën një vetër kapitullin 3, por në gjithë kapitull që garantohen të drejta dhe njëlitë e tyre, dhe si qytetarët të Kosovës, për e thëmë se është një kushtim i vëmendjes e madhe, një vëmendje jërë zakonisht e shtuar, dhe është një bazën e se që këtë në planin e presidentit Atisari, për është shumë me mirë, se në se cili shtetë antarë të Unionit Evropian. Të drejtat e minoriteteve në pushtetutën e Republikës e Kosovës janë më të avansuara se në se cilin shtet antarë të Unionit Evropian. Këtë e thëmë e bindit të pjotë, këtë e kemë berë edhe si rezultat i kompromisit politik, po dhe si rezultat i vullnetit të shumicës Kosovë, këtë mësë jo kuptimin diskriminuar negativisht, por për të diskriminuar apo për të berë veprime afirmative për komunitetin. Unë, bashkë me Komisionin Pushtetues, i kem lutë qytetarët të Kosovës, anë dhe kemë Kosovës, pyrlusim edhe juve këto, mos shikoni sa kanë fituar të tjere, shikoni sa kanë fituar ju. Kjo është mesajë jemë sa. Mos shikoni sa kanë fituar të tjere, shikoni sa kanë fituar ju. Dhe unë nëse shikojmë bashkare, dhe dalin që qytetarët të Kosovës, Kosova ka fituar. Ky draft nuk duhet të friksoj asë kemë. Koha kur dikush, jashtë friksuar, në zjerë se pushtetutave në Kosovë kam baruar. Për herë të parë, Kosova për në zjerë një draft pushtetuës, respektivisht një pushtetut që është mirë për të gjithë. Nuk ka për qëllim kjo pushtetut hakmarin juridike, por asë ndryshimin e jetës të askujt, kuptimin negativ, për avancimin e jetërave dhe jetës e gjithë qytetarëve në Kosovë. Me këtë draft pushtetuës, nuk kemi krijuar pushtet që të sundojmë askendë. As kusht të asundet dikant tjetër, për kemi krijuar kushte që bashkarisht të qeverisim Kosovën. Unë duhet them se që nga emërtimi si komunitet dhe jo minoritet, dhe deri të përdorimi gjuhë dhe ligjet me interes vital, ne kemi garantuar, kemi respektuar dhe kemi dhënë obligim shtetit të Kosovës që të përmbush liritë të drejtët e komunitetet. Së më malë, në së vjenë. A ceo da nije në stela. A për me folion të rëja? Së në shirë. Bravo. Kjo është punë që duhet mua qeveria, e komisionë kushtetusë. Unë du të përfundoj prezentimin tim, duke teksua dhe njëherë se është një draft i mirë, duke thane dhe njëherë që do të ndinim vetën mirë në avim vrejtje të nga komunitetit sërë, në avim sugjerimet e tyre, po premtoj që do t'jepim përgjigje si cilës vrejtjet e tyre, dhe në fund do t'a bëjmë një akt juridik që si cilë qytetari Kosovës do të ndihet mirë dhe do të mburët me te. Ne po ndërtojmë të armën tonë me këtë pushtetun, e ja të ndërtojmë bashkarisht. Hvala lepo, izvolite, sa pitanjima. Dajem jedan, mogu ja pitanju šta mi je pozorio. No, možeš da me pitaš i u parlamenti, nema ti. Ne, parlament ne mogu. Prvo, da se predstavim svime, znate, ja sam Slaviša Petković, predsednik Srpske demokratske stranke. Prvo, oko informisanosti, nije da što nismo informisani, znači nikad, ja sam bio ministar u tri vlade,
U drugom mandatu parlamentarna stranka nikad nisam bio informisan i ovo prvi put vidim. Znači odgovorno tvrdim i više puta znam. Što znači nismo informisani. Drugo, kad kažete da neko od Srba učestvuje, ja stvarno ne znam ko je učestvovao u ovom draftu, izradi draft, nacrt ustava od Srba i opet kažem, iako sam već u dva mandata bio parlamentarna stranka, što znači to ne stoji. I sada ima jedno ovdje što upada u oči, znači evo ja stvarno nisam znao danas, nisam došao ciljano, slučajno sam naišao, pitao sam šta je, rekli su mi da je ovo, ajde, da sam već tu, jer mi je sjedište stranke preko puta. Vi kažete ovako, koliko ste kontradiktorni, gospodine Kući, ne vi lično, nego pričam sada o draftu. Draft definitivno ovdje nešto ne valja. Vi kažete ovako, član 19, stav 2. Međunarodno pravo i svi ratifikovani međunarodni zakoni imaju premoć nad zakonima Republike Kosovo, tako vi definišete, tako? Evo, ja čitam. Prvo, znači, ovdje ste odmah sami sebe negirali i ovaj draft, kad kažete da ćete poštovati sve ratifikovane međunarodne dokumente. Prvo, znači, niste ispoštovali rezoluciju 1244, znači u startu ste gazili, prekršili ste međunarodni dokument. Prekršili ste sve međunarodne povelje od 45. do danas koje garantuju suverenitet država. Prekršili ste sve povelje koje isto kažu da se suverenitet može prenositi ili deo svoje teritorije samo u saglasnost matičnih država i tako da vas sad ne podiže na svete boje. Što znači da automatski ovaj draf, evo ja sada pričam kao predstavnik dela srpske zajednice, kao predstavnik stranke, znači u startu ne može da vam se veruje. Da imate, da su vam želje iskreni. Znači, kogod da je pravi ovaj draft, moraju da bude računa o ovome, pa da kaže. Poštovat ćemo međunarodne zakone i povelje samo tamo gde nam odgovara. Znači, tako je to trebalo da stoji. A tamo gde nam ne odgovara, mi ćemo da ih tumačimo onako kako to nam odgovara i zavisno od toga ko će od svjetskih sila to da podrži. Po meni je tako trebalo da stoji, tačka 2. I zbog toga smo mi, znači zbog toga što se srpske zajednice tiče, znači zbog toga je ovo za nas neprihvatljivo, iz svega ovoga pre toga prihvatljivo. Od kršenja rezolucije i tako dalje mi ne možemo, znači apsolutno da prihvatimo ni ovaj nacrt, ni budući ustav poslije. Bojim se da srpska zajednica, rekao sam zbog čega, ovo neće moći da prihvati i teško da će to sprovoditi. Znači evo, kažem, na brzinu sam ga pogledao, odmah mi je tačka toliko. Pani rejë shumë, mund bjerë mirë, zote Petkovic, që ke arë të prezent, me kënë dërru me pjesë marën të andë, zonë besoj që kontributi juaj, edhe pse unë e kom një pare njëtë, ide të kundër të nuk jenë fatkesie, që i dojnë ide. Unë të të mundohë me danë në ashtutimin tjetë, dhe besoj që keni me pasë përësimin dhe gjuhë dhe këtu, edhe dikon tjetër. Do shta ju, jo të direkt, por komunitetës sërbe kemi informuar, për të rafti kushtetuos, kanë marë pjesë një grupe punuse, në komunësi të shemrët, për kanë qenë të partijës të andë, dështë të me siguri, unë dështë të me fytë, nuk du me thonë publikisht, por si do që tjetë, unë mendoj që komunitetës sërbe ka qenë informuar. Nëse jo sa do që sërbe për shkëzojmë rastin të informuar me tutje, unë për i premtoj këtë që në aftën ju do dhime diskutuar. Për e premtimin publik, këtë që konsideron ju më rëndësi, prej sot, debati do tjetë i hapër edhe për 10 dit, u rëni në aftën i mua si cilin antarë, komisionën kushtetuar së unë do të vidë dhe të diskutuar. Unë nuk kam pretendime që këtë draft është perfekt, por unë kam pretendime që këtë draft është një bazë e mirë për diskutim me qytetarët e Kosovës, për fshijellën me serbët, dhe kam pretendime që kësaj rallë ma shumë duhet me ndëgju që ka thunë ju, sa që ka thunë ne. Pastaj mendime të ujërë, do t'i harmonizojmë dhe do t'a bëjmë një draft besoj mirë për qimë. E përmendit pak rezolutën, besoj që punë e debati që tërpunë, po duhet i thëmë 3 gjera. Rezoluta ka pasë për qëllim 3 gjera. E para vendosin atë listimin ndërkombëtar në Kosovë, e dyta ka pasë ndërtimin e jetës demokratike dhe institucionale, dhe treta përgatitjen e Kosovës për statusin final. Nëse shofim shpirtin e rezolutës, po flasë jurist, të tri e këtë janë bërë dhe ta shkërdojnë një fazë tjetër. Unë e kam një parim njetë, por një leqë nuk i vjeta mam një popullit, duhet me ndryshu digjë një popullit. Rezoluta si vjeta mam në Kosovës. Mogu samo da pita vas, izmeći, da li ovo javna rasprava ili preskonferencija? I najavljeno je kao preskonferencija, organizator je najavio kao preskonferencija.
konferencije u redu, ali ako je javna rasprava, onda je to nešto drugo. Najavljeno je kao rasprava, javna rasprava od strane organizatora. Kao pres konferencije, izvinjam se. Kao pres konferencije. Zato pošto vidim da Petković uče se ne znam se zato. Izvinu odmah. Kad god hoćete, samo da me zovete, nemoj da brinete. Ja ću da dolazim kod vas, ja ću da razgovaram s vama i sa drugim ljudima. Htio sam samo da imamo precizno da li je javna rasprava ili je, ili je pres konferencija. Povodom predstavljanja nacionalnog ustava. To je samo početak, to nije, možemo imati još ovdje dva tijela. Imamo li pitanje? Mirë, nëse nuk ka tjera, unë ju falenderoj shumë për vëmendje që e patë, për prezencën tuaj, dhe po ftoj që kuftoni mu prapë kudo që e merr mendja, diskutojmë prapë, lexoni me kujdes, nuk po drafti keq, keni nevojë që drejtat e komunitetit janë shumë të mira, provone me ndërtu jetën tonë. Unë kam bërë pak shaka atje dhe po e përsëris. Unë kam qenë bashkë me kolegët e mi një rrobaqers. I kem bërë rroba që vinë tamam Kosovës. Sjeshini njërën sepse medja, shumica medjave sërbi u kanë bojkotuar sërbi dhe si, i reflektona jam të një antari dhe arti që vërisë. Unë jam të në cilësini e kryetarit e komision kushtetuës, edhe vetëm nëse një sërbi tjerë mund të vijan në formë, nuk prish mund prajnë. Dhe se që kam e mërë vesh edhe ta që qënë prezim, që unë këmë qënë prezim. Mogu ja samo që të primjer? Kako da ne? Kratko, pošto vidim da je pozorišna atmosfera... Imaš posebnu šansu... Da nisam ja tu, vidiš, opet bez mene ništa nema. I još jedna samo kažem, ovaj, stvar koja je napisana, koja ne stoji, za nas ne može nikada ovo prihvatiti, a to je Stradović sa Srbi, nisu zajednica, a Srbi su narod. I kao takvi samo mogu da budu definisani u bilo kom dokumentu. Da li se to zvalo Ustav, da li se zvala, ne znam, Unikova uredba i tako da. Sve suprotno tome, znači to za nas ne može da bude prihvatljivo. Srbi su uvijek bili narod i Srbi moraju da ostanu narod. I ja, stvarno kažem, samo takve definicije dolaze u obzir da se sa nama uopšte razgovara po bilo kom pitanju. Sa definicijom zajednica, sa time više definitivno moramo da prekinemo. U bilo kom obliku, kažem, ne vezano. Ja se stvarno ne činjamo. Parinderite da prvite će još umpom vrete. Un kompas vrejtinga profesusit e publik shqiptarët Kosovës, pse i kemi qytur komunitet sërbët dhe të tjerë, dhe si kemi qytë minoritet, dhe unë komendu që Komisioni Kushtetus, për dokumenti atisari dhe politika e Kosovës se ka bërë një kompromis dhe si kemi qytë minoritet për komunitet. Dhe kjo realitet i rinë Kosovë, nuk do me thonë që dy gjera duhet i kemi parasysh. Nesëm diot po bona pa profesor, përceptimin për minoritetet duhet të androjë. Jonë dy gjera, e para, në kohën e komunizmat, ka në kuptu që e qytetari rendit dytë, demokraci minoritetit e qytetari barabartë. Dhe dyta, të qenërit minoritet, ose e kundrëta, nuk në kuptem që të ndryshën pozitin të nësi qytetar i barabartë i një vendit. Të heqin përcetimin për të kaluarës, nuk është frikë me qenë patistiku. Nëse është kriju një shtetë dhe shteti po funksionën, brenda të shtetin kuptimin numerik i një patistë, kuptimin e të drejtore, e pat njënit gjua Shqipë dhe gjua Serbin barabartë. 95%, me 5% po pranoj unë në Pej, ose në Gjakov, ose ku do tjetër me bëgjë u zyrtare. Unë nuk është pakje, dhe mos lidhemi për nocione, ta provojmë, unë të më ashtu, jetë është e komplikuar mjaft, e jetë atjesojmë, pa kjo të komplikojmë atutje. Dhe të provojmë, jo me harru të kaljurën, gjithësësi, për jo me në qenë pengë i kaljurën për në ndërtu tanë. Unë e di që ka pas iluzionë kjo vend për shekuj me rapë. E di që ka pas iluzionë dhe ditëve të fundit dhe mujve të fundit. 7 në shkurti, dhe respektive 7 në shkurti ka heqë iluzionë. Tash është një jetë re, është një perspektive re. Kishim dash që komunitetet, në këtë ratë, dhe komunitetet sërë të jetë ure bashkëpunimit në të tjere, dhe jo në vizje për integrim, pas e në vizje që të dëmëtante, dhe të armën e tyre të këti vendit. Ne jemi këtu dhe unë mendoj që Qeveria Kosovë në këtë ratë, Komisioni Kushtetut, kjo Kushtetut, garanton të gjitha komunitetet qasët e barabartë. Nuk jem fjallë të kvota, e kem pranu dokumentin atisarit, po e zbatojmë qdo dit, e kem prezencë ndërkomtare, dhe Kosovë është shtetë serios, ne do t'i respektojmë të drejtat e komunitetet. Nuk është mirë në tonë që ne të mirëmi qdo dit me problemet e tyre. Mos t'i bomi pëngjes njëri tjetër për me zhvillu jetën, po të ndihujmë njëri tjetën dhe të zhvillu jetën. Vota ka përparu shumë, përparu në dhe ne.
Ima li pitanja još? Ne. Ako nema, hvala lijepo. Hvala puno.